Shënohen sot 95 vjet nga lindja dhe 24 vite prej ndarjes nga jeta të aktorit të mirënjohur Stavri Shkurti. Ai lindi në Korç në vitin 1927 dhe u aktivizua herët në lëvizjen teatrore amatore të qytetit pranë shtëpisë së kulturës. U diplomua për inxhinieri në Çeki, por talenti dhe dëshira e afruan me teatrin, duke qënë ndër aktorët e parë në themelimin e teatrit Andonza Koçajupi në Korç në vitin 1952. Me ngritjen e estrados profesioniste të Korçës në 1960-ën, Shkurti shkoi si aktor për nevoja të trupës së saj, ndërsa në vitin 1962 kaloi sërish në teatr. Roli i tij i parë në skenën e këtij teatri ishte ai i Markos në dramën Pamje nga ura e Arthur Millerit, në skenën e të cilit do të luante më pas mbi 100 role në 30 vjet karrierë artistike. Aktori ka interpretuar personazhe kryesisht të planit heroik dhe dramatik, mësues të së drejtës, mbartës e kumtues të moralit të kohës, i parapëlqyer rëndom për rolet e personazheve pozitive në teatr, si dhe rolin e konferencierit në shfaqje strade, krijoi një model të tij të njeriut fisnik dhe të devotshëm. Stavri Shkurti dalloi për zërin e tij të ngrohtë, për përcjelljen e pastër skenike të fjalës shqipe. Harmonizonte mirë çastet e gjendjeve shpërthyese, nervoze e dramatike me ato të një rrëfimi të qetë dhe bisedës bindëse, me tone të natyrshme dhe sjellje të përkryer. Aktori u shua me rolin e Demiragos në dramën Maromokra të vitit 1978 dhe atë të Salës në komedin Zonja nga qyteti, të dyja të Rushdi Pulakës. Shkurti ka pasur role kryesore në dramat shqipe si Hijet e natës, Këneta, Martesa e avokatit, Mosha e bardh, Të pamposhturit, Djemtë e batogorës e të tjerë, si dhe pjesë nga autor të huaj si Vajza Paprik, Kopraci e Molierit, Otello të Shakespeare-it e të tjerë. Emri i tij është po aq i njohur edhe në kinema si një aktor i natyrshëm dhe i aktivizuar dendur në ekran me 36 role të ndryshme, më të shumtat kryesore apo të rëndësishme. Në rolin e Besimit në filmin Ilegalët fitoi medaljonin e festivalit të parë të filmit shqiptar në vitin 1976, ndërsa po atë vit luaj titaren në filmin Përballimi. Mëtej jetësoi Murat Shtagën në filmin Njeriu me top. I veçantë ishte roli i Qazim Belulit në filmin Seriali Treti. Ai vijoi të sjellë në ekran një sër karakteresh të gjalla, si avokati te filmi Asgjë nuk harohet të vitit 1985, nderuar me medaljonin e festivalit, Zalo Kaplani të filmit Serial Televiziv, Agimet e Stinës së Madhe e të tjerë. Aktori i cili mbante titullin artisti merituar, ndëroi jetë në Selanik të Greqisë.